Partia Demokratike akuzon qeverinë se me politikat e saj ekonomike po dëmton biznesin. Në një takim që ish deputetet Jorida Tabaku dhe Oriola Pampuri, zhvillua në njësi numër 8 në kryeqytet me pronarët e bizneseve, diskutuan me ta edhe alternativën e PD-s që do të aplikohet sipas tyre kur demokratët të vinë në pushtet. Përfshirja në skemën e TVSH-s biznesit vogël ka qenë fatale. Taksat e larta kanë ndikuar shumë. Ka një rënje të përgjithshme të xhiros dhe një situatë të përgjithshme të rëndë ekonomike e cila është përkthyer në një konsum më të ulët. Tatimorë që i shkojnë në dyer, ka pikpyetje për të ardhmen se çfarë do ndodh me fiskalizimin dhe me kostot shtesë do ketë fiskalizimi. Pra është një situatë shumë e vështirë për biznesin. Vutëre që biznesi është informuar që ne së pari propozojmë rritjen e tavanit për biznesin e vogël në 12 milion lekë, propozojmë vendosjen e një pulle në secilën prej dyerve të dyqaneve që mos ketë asnjë tatimor që të shkojë dhe t'i bezdis bizneset, por njëkohësisht për bizneset e vogla një takse thjeshtuar 1.5% e xhiros. Të gjitha këto për biznesin janë një frymarrje më shumë. Tani është ora rreth 13 dhe bizneset janë pothuajse zero punë, pra nuk ka nisur ende puna, ndërkohë që janë biznese familjare, biznese që mbajnë gjithë familjen, ndërkohë që të gjitha këto biznese paguajnë taksat, paguajnë kontributet shëndetësore apo kontributet kundrejt shtetit dhe nuk përkthehen me asnjë shërbim mbrapsht. Ish deputetë të PD-s rifilluan pas prishjes së armpushimit me qeverinë, takimet me qytetarët në teren, për të njohur ata me politika dhe alternativa që kjo parti do të zbatojë nëse vjen në pushtet.